patullxhane dhe kunguj të pjekur në tepsi. Heje njerëz të bukur, si po kaloni. Si shikoni tani unë do përgatis disa patullxhane edhe kunguj, do t'i pjek në furrë, edhe pastaj do t'u përgatit një çik hudhër edhe uthull që t'ua hedh nga lartë edhe bënen shumë të mira, yami. Tani, pasi kam larë dhe i kam prerë në rrotullame të vogla të gjitha këto perimet, u hodha vaj, krip, piper të zi, edhe të kuq që du hethë, tarmerik, një çik rigon, edhe ky është piperi kuq, se tarmerik i bën ju jep shumë shije të mirë, po ka disa njerëz që nuk e preferojnë, u duket e rëndë, mund të mos e hidhni, nuk ka problem fare. Edhe i vëm që të piqen avash në furrën në 180 gradë vura, varet se sa të fortë e keni furrën juve. Pastaj ja pastrova edhe hudhrat, edhe u hodha uthull brenda, i vura me radhë këto dhe në çdo radhë u hodha një çik hudhër edhe uthull. Kështu mund të mbajnë edhe një javë, nuk pësojnë fare as edhe një gjë. Mund të shoqëroni gjërat ushqimet tuaja, gjellërat tuaja, ose mund ta hani kështu me bukë, dalin yami. Ciao ciao.